Oh. Jo, aber eine Ich Chance. bin. Jo. Përshëndetje të mirë, mirë se vini në kanalin tonë, ne jemi Kopëllër në. Shpresojmë që jeni krejt mirë edhe sot kina me bua pet një video të reje për juve. Sot kom u konë një loj. Loja thiret, dhe më thonë, gjeje fjallën vetëm me via. Pra njerës loja kom u konë, une i kalzoj një, kina me bua me gjithë shka, dhe më thonë, së është të caktune, o shqem ose këngëtore dhe shka. Kom u konë me krejt edhe për shumë i thamë një mëzda është o shqem. Kjo a thot një shkrojnë, nëse është që e shkrojnë në qatë fjallë për shemë, ja bëj, ja vizat të e që shkrojnë edhe shkanë kështu. Tjo ka zërë, veç pej. Tri shonësave që kena për ndihë. Po, që se qëllon mës tri shonësave? Hup. Hup. Edhe qaj që hup e dini si gjithmonë e merë dënimin. Në dënim. Edhe ja fut gjumë si këngjë. Po, i kem ka 5 fjallë. Ka 5 a ka 6? Ta këqyrim sa pasën. 5, unë jam për 5. Hajde, fjallën e parë. Për rima që shto për me mujtë edhe ju me lujtë me njëve. Shkoj me fjallën e parë, unë e pithëm o shqim. Masë një më zava qep me unë bërbuk shumë. Ja, 2, 3, 4, 5 i ka. 5 shkronje i ka. Pizza. Po ti së du shmi dhëmë komplet. Po do është ta. A, ju së është. Së është? Okej. Me ka. Okej, okay, Tri shonca i kivish kështu adin. Një hupa një shonc. Okej, okay, A. Ta shti nëse ka ma shumë A. Po po e di, nërna. Ma nërna një shumica e në të e di. Ushqim, A. Ushqim dhe ushqim. Në? Jo. Dy hupe, edhe një aki. Okej, Ha, jo, jo, ty si hupe, se tevi që dha një shkrujnë, ha? Se më ka ndi. Të? Jo. Së isha. Dhe më thonë e hupe, ha? Po. Pasojt njerës. Pasojt. Pasojt. Ja se kisha ditë kërë. Që i mërë pasojtin se kisha ditë. Po kjetin që s'ma kona pasojtin. Shkojmë me delete. Shkojmë ta shrodhën e ko. Njerës, ta shrodhën e ko një mëza me shkru një... Shti e ta shkojnë njerës shka. Shka është? Me muzikë ka lidhe. Okej. Okay. Po që shumë me muzikë ka lidhe, është instrumenta, këngëtore, shka? Hmm? Po ti që të është me halëzu? Hajt edhe njerë, shakit t'i kja. A, është instrumenta, këngëtore. Këngëtore, këngëtore, këngëtore. Tajna. Ajiii, fillën t'i të shet. Kajna. Njerës, ja që lova. Njerës, rënore e fitoj. Qëta ja që loj. Do më thonë, një me 0, teki një, unë 0. Shkojmë tash njerëz, është një sanë që e veshët. Veshët? Po. Njerëz është një shka që e veshët edhe i ka 6 shkronja. O. U? Të? Patika. Bravo! Njerës, një me njëjna me loj. Patika. Një me një.
pa ti kake, edhe ja qëlloj. Njërëza. Njërës shumë e vogën që kjo për mi fshi, për shkam pa gatë, po s'ko dërt. Kena ba. Okej, njërës vazhdojmë. Tashti, une e kom fjallin e tret. Fjallin e dyt, une kom fjallin e dyt tash. është ushqim. Ushqim? Pa. Ushqim. O? Të parë në më, pa të më thënë, dhe dy shansa i ka ma. Paske, shë këmë në isën tjetër. Alfabetja i gotë. Rë? Pet? Haj, donar! Ja, se prita nësë është e arën fund. Ma më rëmën e asë e në... Donar! Shumë shpesh në shuaj muaj më donera shumë zitë. Ekstra! Ma më rëmën e asë e në për donera e ko. Hajde. Një është shumë ako në ushqimin e dhe se kini. Ta është shumë një njësë për një me më një djetë. Pret, shkam dhe thunë, shkam dhe thunë, shkam dhe thunë. Oshtë një qokolat njërës. Një loj e qokolatës. Një, dy, tri, kater, pes, gjar, shtot, tët shkronja i ka njërës. E di, Toblerone. Jo, e humpe, të parën e humpe. Njësë për më duke të vedo me gjithë. Ma? Jo. Edo një shonë të... Bë? Jo! Se? Njerës të kuku që varë denimi, se edo denimi në këmë menu. Prima. Po, valoj, kemi ungrë keqë, snikers për jo që... Po, snikers e bona, së, në, i, kë, e, rë, së. Po, snikers nuk shkrujt snikers, po, snickers. Jo. Së, në, i, cë, kë, e, rë, së. Snickers? Jo! Womer? Jo! Po, valoj! Nga! Qërë? Ja! Qërë njërë, se du të me imi a vërtetu. Qa? Snickers? Ja! Qërë? One du me po më si të mi! Ama ta pëshë jënë të i ta qyrë të njërës a pëshënë. Dë më thënë, qërë? Snickers? Hajde, ta shë kjera alëm të. Njerëz edhe pse që t'lujnë ato e bo shumë pëvun, e njesë këna më dojnë punë në gjarë, për nejse, për që ato dhe pa. Shkojmë! Të edhe ti me teta. Oshë ti shka mu vesh, edhe jetë. Mu vesh? Po. Farmerë ka? Ja. Vesh, të të shkronja të shka mu vesh, ka mërë të më kom. E njërë së kom akor peq. Ha, të shkronjë, tu e në shkronjë. B. Ja, edhe një shansa të kjo. E që edhe një shansa? Ku? Nëse së ta kop kërqyshme, në ta shkronjë njënë që dhe. Jo, mërë farte u në zuma mërë dhe njërë. Tre njërë ka. Njerës! Jo! Ja që lova apet, trenirë ka. Me së shkruj, se shumë nga. Hajt, okej, po do të mi fshin njerës shumë zërë, po është mi fshin. Trenirë ka. 2-0 e na. Asë njësë e ki qëllu? Jo, njo ja pëm qëllu. Shka? Me vesh dhe shka, patike ja pëm qëllu. Së pëdi njerës a mi abu një fjallë zërsh me gramatikë që... Ja, me gramatikë me mu s'ka. Zbonj, se une të shkuj gjermanesht, mas në. Po, se po me lëndaja. Prejt, pra. Duhe, është dhe shka për shamo që e ki në shpe, edhe? Dvyn. Në shpe? Po, pa që ata s'mun është me bo shpin. S'mun është me bo shpin? Po, dhe pa që ata s'a, edhe? Dvyn gjithësysh kër ta marrën shpin. Me marru shpi? Mas, kër ta marrën dhe po, dvyn mi pas në shpe që ata pa që ata s'... Të e bo që shto, më do që e gjithë. Hajtë se venu. Dë?
R. Drejtore. Bravo, Gjia, ke qëllu. Njerës dhe karolle një më nga që. Hajde, qka është? Qka? Ashtë të shka që ha ka njeri. Ka njeri? Dë? Rë? Haj, njerës. Ku ka qenë këto fjerë shumë zosh me dora? Ashtë të kafsh. Kafsh? Po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, a 5, 7 i kom. Ashtë kafsh. Ava, ko gjë e madhe. Kafsh shumë e madhe. Ashtë e madhe. Ona i ka ka Afrika. Po ta shumë nëse di ka ka linda jo veq. Pa jon kafsh. Sha di marone së të më thonë. E Igor? Aj, jo, që po t'kallzoj edhe ku i godojt. Qëta është? Po kallëzëm të jo është e egrë. Së është e egrë? A është e në zu? Po krejt kofë është ishe në zu, lësh? Ja, krejt jo. O? A i di këtë fjoj shqipa? Elefant. E gjithë, valoj, po. A së është më lepë qëka? Jo. Njerës, e le... Fant. Pa, ki po në zvu, si në qa që moja? Po, ata rriten. Jo, bërë ata krytë pletë që në e ki po këtë. Shkojmë njerës një më zaqta që ka të pesten, edhe... Uo, që kjo ku ka e gotë që shpëshijet. Që ka i bon vijet, shpëshijet e katastrofë ku ka. Njerës për në mërmenje, kur s'ka me gjithë një, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, shkronja. Shka është? Është një fjallë. Po fërë fjallë. O një fjallë që athoj njerës. O? Ja. Ani. Asë një ose ka? Ha. Po është një zë. është një fjallë që athoj njerës. Shqip. E gjitha pëmduket. Haj. Letër njoftim. Ha? Jo! Ja, që shkoj të jetër një për tek. Për një magia. Jo, dhe. Ta manera që L, E, T, E, R, N, J, O, F, T, I, M. Ja. Ku njerë dhe dhe shkronë, të kam shumë rëtë mërë kuon. Po të thuje dhe shkroj. Që ja shumë i thonë, të është më visë dhe një shronë të me. Po nëse ja që lanë, njën e shkojnë, mërë e kje dhe një shronë. B. Jo. Së di, hajtë ka zama pashukë, interesant. Oke, kështë një njerës? Njerës, i të vjerë, atëvojmë gjellën, pëllojmë, ala se ku të di. Përshëndetja! Je, një pikë për mu, një pikë për mu. Ka, ka. Da është jetë që të vjerë? Të jetë të hupë. Pse jetë të hupë? Se vërgjë dy. Mara gjoja. Ja, dhe një për bunë. Hajtë se kam bëtë interesant. Pane. Që të vjerë, këmë pojtë në Kosovë dhe kon, edhe u kon kështu atë në që e qesin doktorat e kështu si ordinanca në kësë sana edhe është një sanë që ka të bëj me shumë sana që e këqyjnë doktorat shumë pjesë njerit atë edhe shumë është fjale gotë a i di unë a? Se di atë në vishë pa ja shkru se lështë a i shumë mu i mishë kështu si Joker vishë haj vishë haj ja, pëse di Joker? 21 shkronja njerëz i ka që kjo fjaj. Fistarë përponit përna. Më shmiron, fije, shatë u shki, sholë a dhone se u muqë në i shkronjë. A. Se fort e ka. Qo Dë. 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 Ja. E. Jo. P. Jo. L. Po. Njerëz e shumë, hajë këmë qëllu dhe. Hajë që tu ki ma shumë shumë, të dhe. N. Se di ajë nga ndi në shikus, të veç. Ja. Se dhe na? A ta shkruj? Qysh?
otorinolaringologjia. Kur një temë se dhe me i. Kjo më duket ka të bëj me hum, vesh, dhe kuja, se di. Ja, a më konfer. Yes, o përmbel. Ja, ja, ja. Kjo më zë o dërzu. Ja, ja, o dërzova se kur një të se kisha di. Që ta e manë men, a në isën të vogën që ta mënë në gjatë ditës nuk e manë men. O, që jam bim për loja. Sa e mirë, veç ka të shkënë një shka, o shkja? Êshtë... Hajde, fajtë. Ka punë me... Me jetë. Me jetë? Hëna. Për makia? Po. Wow. Ku e dite me ku ka hana vla pash në zët lidhje me jetë? Qifëmër? Unë e kisha shu hana. E jo hëna. Njerës, unë e pëndovet për më ishna me e lecu trunin. Fitova. Kjo loj u kry njerës për sët. Tash vazhdoj me dënimin dhe më thonë. Jo. Edhe dënimi është. Dënimin për komenën me a këthuj, që shumë e aboke a mu. Edhe në mi ly pak, mi ndreq. Ande? Në mi ly. Mi ndreq pak. Vesh këtu unë zdi atë me shkame të ly, se që dhe o problemi. Ja ku njështë për shumë për gjumë se sa kam anin heqë që kam me më dhe një. Ja shkuj që, mos e, së më ka bëhem në të të kanë, në më në bëllë. Prej të shumë të zatë u mërë. Otele. Sile. A nu așa doi vii, așa să dim așa mai mult. Ce nier. E ca ar șumă să ieși atât. Halë vetë latë autoban njerës. Ju ka... Qërë, ma shumë mje kërësone, ki bubi. Halë bubë tash. Sorry, që... Kaka! Njerës mu shumë ma mirë, më kalli kjo e në kalume. Mune e këmë knoqë. Kështu që, edhe me përmbyllë shtë vidin, a? Së dje mora. Për shka hongra dhe nim, për pik gjumit jam. Njerës, pra, kjo ke video jonë për sëtë. Si gjithë mu një kena dy shot auta. Katastrofa. Moja se e fshiju ma shvesa s'pë mujve t'po. Po ti vetëm lyve. Njerë shkuj me dy shkotaut atash. Shkotaut i por shkon për e pas ka emrin në YouTube X-Lanex me dy dzëja në fond. Shto që e falimderit shumë për komentin. Falimderit shumë për komentin ton. Edhe shkotaut i dy shkon për BFF Games, Best Friends Forever Games, nashta që duka dosh me thonë. Shoutout për BFF Games. Faleminderit shumë për komentin tonë, faleminderit shumë për krejt komentit që në gajmojmë, edhe faleminderit për juve krejtve. Mos harroni nëse ju ka pëlqy kjo video që shumë ka lyri në orim. Like. Mos harroni me bo like. Nëse s'ju ka pëlqy një dislike ose leni krejt. Subscribe mos harroni. Ja, krejt. Subscribe mos harroni. Edhe zilen. Po, mos harroni zilen me dhe se është shumë e rëndësishme. Edhe shihemi së shpejti me video të reja. Mos harroni. We love you.